Partia Shqiptare Demokristiane e Kosovës, Identiteti Europian i Kosovës, oferta dhe projektet për zhvillim ekonomik të PSHDK-s, vetëm për një mandat qeverisës, Identiteti Europian i Kosovës me kryetarin Dr. Uk Berisha premton dhe garanton ndërtimin e serave moderne, projekte të rrymës alternative si solare e tjera, rregullimin e pendave për sisteme të ujitjes, ngritja qendrës për trajnim aftësim profesional në lëmin e punësimit, sigurimin e ujit të pijes, punësim në agronomi dhe industri. PSHDK është parti kombëtare e orientuar drejt vlerave të djathta politike, parti me traditë, rruga më e shpejtë për integrimin në familjen Europë Perëndimore. Prandaj voto 55 me PSHDK dhe Dr. Uk Berishën drejt Europës.